Në pjesën veri perëndimore të Kosovës, ndodhet komuna e Stogut. Kjo zonë mbizotrohet nga një relief pushor dhe pjesërisht kodrinoro-malor. Në mesin e 52 fshatrave, sa bën pjesë në këtë komunë, me qendër në qytetin e Stogut, ndodhet edhe fshati Studenic. Ky fshat shtrihet në perëndim të Stogut. Gjendemi në kodër mbi fshatin Studenic, nën malet e Mokës, ku gjendet një ndër kishat më monumentale në Kosovë, që daton prej periudës paleokristiane. Krishterimi në hapsiren, në arealin e Kosovës, është shumë i hershëm. Për këtë arsye dhe monumentet e kultit të krishter i ndeshim shumë herët me zyrtarizimin e kishës, do në me thonë, në base diktit të Milanës në vitin 812-13, me fjallë tjera këtu e kemi edhe organizimin kishtar. Një ndër pikat më kulminante të këti organizimi kishtar e gjejmë këtu në këtë kodër të Studenicës, ku kjo kish, disa kisha mund të themi, ja ka tërheqë vëmendjen edhe arkeologut më të madh të shekut 19, gjysmës së dytë të shekut 19, Artur Evansit, i cili erdhi në vitet 70 të shekut 19 këtu. Gjithashtu ja ka tërheqë vëmendjen edhe arkeologut të shquar nga Budapesti, Budaj Arpad, i cili ka bërë për njohjen e këti terenit dhe ka në konstatime shumë interesante. Si pas ti, edhe rezultateve të matejshme të viteve 60, të shekut 20 dhe viteve 70, kur është bërë konzervimi i këti monumenti shumë të madhë, ai jep njoftime se këtu ka ndeshur disa fazat të ndërtimit. Faza e parë është shekulli 4-6, që i pam ato murana në pjesën e pasme që e shikojnë në malin e Mokës. Më pastaj e kemi periudën bizantine, shekulli 19. Është interesante me që në këtë godin, këtë hapsir, ruhet trapezaria, shihet qartë, më pastaj konaqet, është edhe një kull që ka shërby për mbrojtjen e këti monumenti. Gurt e kësaj hapsire, dhe në thonë këture monumenteve, jënë bartë kom paskohë në fshat, gjatë që shihet edhe në muret e fshatit, në shtëpijat e fshatit. Një sarkofago shumë domethënës, që sigurisht i takon periudës e antikitetit, me që ornamente, dekorimet, plasticiteti i asaj plake të sarkofagut, sigurisht ka qenë një varri ndo një njeriu të çmushëm të asaj kohë, ndo një funksionari, administratori e tjera e tjera, ruhet sot në shtepinë e kulturës i Stogut, është një ekzemplar i jashtëzakonshëm për këtë hapsirë, jo vetëm për hapsirën e Kosovës, po edhe për gjithësisht Ballkanit. Në fshatin Vrell të komunës e Stogut është gjetur një gurë me rëndësi të veçantë. Objekti ka formë katërkëndëshe me dimensione 40 dhe 60 cm.
Në sipërfaqen e tij, vërehen katër figura meshkujsh lakuriç, si dhe figura e gjarprit me një gjiç të rrushit. Supozohet se figurat e fundit simbolizojnë shëndet dhe gjallëri. Gërmimeve që janë bërë nga ekspertët e Beogradit në vitet 60-70, është bërë edhe konservimi që shihet shumë qartë se kemi të bëjmë një kamuflim të monumentit vjetër shekullit 4-6, e këtu hiqen se kemi të bëjmë një kishtë shekullit 13-14.